Dhe ja ku jemi dashur me që bashkë në studion tonë në pjesën e parë të emisionit, unë i paralajmërova në fillim temat dhe mysafirët që do t'i kemi së bashku prej këtij momenti deri në orën 18. Jemi 2 orë bashkë si çdo të diel, duke munduar që materialet të jenë me ngjyra të ndryshme në mënyrë që të kemi përgjigje sa më shumë për gjithë ju dashur miq. E thash që në pjesën e parë do të flasim për një temë mund ta quaj e ndihshme nga ana e shëndetit mendor, por shpesh edhe nevojshme për me e njoft në detaje. Paragjykohet shumë si temë, sepse shpesh ja përmendim vetëm anet negative, ose shpesh ja përmendim vetëm anet pozitive. Por është fama ajo që na jep një thikë me dy teja në kuptimin e plot të fjalës. Kënë varet se si e përdorim dhe se si hym në atë pjesë të famës. Sot në rrjetet sociale kur rrethohemi çdo ditë më shumë, fama është shumë e lehtë me u marr, shumë e lehtë me u arrit, por shumë e vështirë për me u mbajt, sepse paragjykimet janë të mëdha dhe shumë shpesh mund të kthehemi hapa mrapa. Pikërisht për këtë temë do të flasim me mysafirët që i përmenda edhe në fillim të emisionit, së bashku me psikologën, mikën e emisionit Familja Jon tash sa vite, e cila çdo herë pa përtesë kontribon tek shikuesit dhe lexuesit e Familja Jon, Antigona Qenaj Sejdiu, dhe po ashtu ambasadoren e vullnetit e mirë, zonën Elvana Shala, të cilën e shohim aktive çdo ditë më shumë, e që jo shumë e ndritshme dhe lehtë ka qenë rruga deri tek kjo pjesa e saj aktive. Ka pas shumë pengeca, ka pas shumë sfida, shumë vështirësi, por këmbgulësia e saj dhe motive për t'ia dalë dhe përmes ta them në thojza famës së saj të ndihmoj të tjerës, nuk është ndalë asnjëherë. Të dyja i kam në studio, mirë se erdhët. Faleminderit shumë që jeni me mua. Mirë se qetëm. Elvana, për mirë se erdhe, është hera e parë që të kam në studio, kështu që shumë kënaqësi me të pas, kemi ndjek me shumë dashni të madhe çdo hap tanin që ke bë, e halave me dashni këtu në studio për me fol për këtë temë, siç e thash, një thik me dy teha. Faleminderit shumë edhe për mua shumë kënaqësi, sidomos kur për herë të parë jo me psikologën time personale për ndryshe, sepse shpesh herë kom folë edhe për relacionin tim me të nëpër media, kështu që shumë kënaqësi me trajtu këtë temë të rëndësishme. Antigon, shumë kënaqësi gjithmonë me të pas studio. Faleminderit Sara edhe për mua, gjithmonë kënaqësi me që në Kanal 10, sidomos te Familja Jon. Isha tu i pa aksesor të studios. Aksesor të studios dhe e kam edhe dhuratën tënde atje. Unë kujtu që prej fillimit Familja Jon edhe pa tani emocion të veçantë, që më kujtu që ka fillu edhe ato sfidat që ti përmene mu këthyn kështu. Se cili rrugtemi ka sfidat e veta, kështu që shumë kënaqësi me qenë prapë bashkë me ty edhe me Elvanën që njihemi tash sa vite dhe kjo gjithmonë e përmend pjesën që duhet më u kujdes për shëndetin mendor dhe i ka dhënë një rëndësi shumë të madhe kësaj pjese. Po, faleminderit Antigon, gjithmonë shikues tan, lexues të Familja Jon janë falënderues për kontributin e secilit prej juve që vjen edhe me një potë të madhe, jeni gjithmonë të gatshëm me kontribu në çdo dileme, pyetje që na vjen, sepse neve na shkruajnë pyetje nga më të ndryshmet shikues tan. Elvana, do doja të filloja me juve sepse thash që jo çdo herë fëminia, rinia dhe jeta jote ka qenë po kaq e ndritshme sa të shohim na duke shkëlqyer çdo ditë më shumë në çdo aktivitet tëndin, prezente në media, privat, duke udhëtuar, dhe sikur ka qenë një luftë e madhe e kësaj famës me e vjedhë dhe me e përcjell të tjerë dhe jotja. Është e vërtetë, ndoshta për faktin se unë kom qenë një personalitet krejt ndryshe prej atyre që populli i Kosovës edhe mediat janë mësuar po aktive nëpër media. Ju e thatë që familja ime nuk ka qenë e lehtë as e zakonshme me të tjerët, kuptohet, për shkak të sfidave të ndryshme shëndetësore që i kom pas, mirë, po përtej kësaj unë nuk kom zgjedhur të ndalem. Kom zgjedhur ta jetoj jetën në aspektin normal sikur të gjithë të tjerët, edhe lufta kryesore ka qenë të jemi integruar në formë të barabartë në shoqëri, çka vërtet ja kom arrit. Këto ja kom arrit për shkak të mbështetjes së madhe të familjes edhe rrjetit shoqëror të cilin e kom pas, po mbi të gjitha edhe për shkak të vizionit personal që më ka përcjell që mos ta dalloj veten nga të tjerët për shkak të një vështirësie të vogël shëndetësore që e kom pas. Gjithsesi, kur sot po flasim ndoshta shumë vite prapa, jo me lumtur për gjithë rrugtimin që e kam bërë në jetë, pavarësisht që siç e thatë edhe ju nuk ka qenë i lehtë, por që sot konsiderohet i suksesshëm, edhe besoj që është motiv edhe për shumë gjenerata të tjera të cilat mbase mund t'i kalojnë sfidat e mia në jetë. Antigon, a mendon që njerëz të cilët me të vërtetë përballen me sfida dhe vështirësi, siç ka qenë edhe rasti i Elvanës, luftojnë edhe më shumë për me emëri edhe me plotësuar ëndrrën e vet,
apo shpesh kjo ndodh kur penalizohen dhe dojnë dërheqje, da themi, nga lufta? Në fakt, Sara, është e çuditshme se si shohim që shpesh njerëzit që jeta nuk ju ka dhënë diçka janë më të fortë edhe më të motivuar për me mri, për me arrit një sukses, se sa ndoshta ata që i kanë gjitha edhe sikur nuk e ndjejnë atë nevojën me u sfidu me diçka edhe krijojnë një ndjenë sikur si janë falënderues për atë që e kanë, sepse tashmë veç e kanë edhe nuk e dinë si është mos me pas. Kështu që çkado që ballafaqohemi në jetë, ndoshta na bën që me a ditë vlerën më shumë asaj tjetrës, edhe kjo sigur është një forcë që na shtyn me luftu më shumë, me u sfidu më shumë, edhe ju rroll shohim njerëz shumë suksesshëm, njerëz që kanë pas vështirësi të caktuara. Por që nuk dorëzohen. Qoftë shëndetësore, po qoftë edhe vështirësi tjera. Domethënë sikur këto vështirësitë, sfidat na bojnë më luftarak edhe na bojnë më të fortë, në anën tjetër na rrisin në kuptimin emocional. Po, kemi raste të shumta siç është Elvana, para pak javëve kam pas në emision edhe kolegun ton gazetar Labinat Azemi, i cili po ashtu mbas shumë sfidave e ka kërkuar ëndrrën e vet me realizu dhe sot kontribon dhe ndihmon të tjerët në vazhdimsi. A është kjo ai motivi që shpesh thuhet ai që ka hjek për vete nuk e lën dikon me hjek, po e them kështu tamam gjuhën e popullit antigon. Ai që ka ra prej dardhës let vjen të msheh, ka thënë populli, kështu që gjithmonë janë më empatik njerëzit cilët kanë përjetuar të njëjtin emocion, nëse shohim sot si popull që jemi shumë ndihmues, kur dikush del media për një situatë sociale të vështirë, shohim që aktivizohemi krejt si shoqëri për shkak se historikisht kemi qenë të vujtur në kuptimin social, ekonomik. Na dim historinë tonë dhe krejt njerëzit që kanë jetu në Kosovë, sa sfidat i kanë kalu për mbijetesë edhe sa njerëz kanë dalë jashtë për me ndihmu familjet. Kjo është ajo që neve na ka prikë si shoqëri, edhe kur na shohim një rast të tillë e kemi atë ndjenjen e empatisë dhe krejt dojmë ndihmu. Në situata të tjera, secili ndihmon ose ndjen më shumë empati aty ku e ka përjetu vetë, kur ka ra vetë prej dardhës. Këta persona mandej natyrisht që kanë tendencën me ndihmu edhe tjertë që janë në situata të ngjashme. Elvana, gjatë periudhës derisa i kanë gjitë ta themi këto shkallët për me qenë sot këtu ku je. Shpesh ke hasë edhe në njerëz që jo çdo herë kanë qenë empatik me ty, ose bashkë ndjen me ty, ose kanë kuptuar, mirë kuptuar, bashkëpunuar të tjera. Tash që jenë në këtë pozitë dhe kur shen njerëz të tillë që kanë nevojë, cili është ai relacioni? A e qet veten në kohën kur s'ka ndihmu ty dikush? Po patjetër, sidomos unë jam përballë shumë me paragjykime në fillimet e mia të mandatit si ambasadore në ardhje në këtë pozitë. Madje jam paragjykuar, kam thënë shpesh herë, prej spektrit politik të Kosovës, prej të cilëve ne presim të na mbështesin edhe të na mbrojnë. Domethënë, kjo ka qenë ndoshta dhimbja më e madhe, sepse asnjëherë nuk jam paragjykuar prej njerëzve të thjeshtë ose prej medjave, përkundrazi i kom pas shumë afër vetës, po prej nivelit më të lartë prej cilëve unë më shumë t'i kom prit mbështetje edhe bashkëpunim. Dhe gjatë rrugës, kur e kom pas atë luftën e madhe verbale me ta për t'i bindë që situata ime shëndetësore s'ka fare të bëj me misionin tim diplomatik, do t'jem njëjtë sikur të gjitha ambasadoret e tjera, e kom kuptuar se sa e rëndësishme është ju qëndrosh afër njerëzve të cilët kanë nevojë për ndihmë dhe janë të rinë pozicione caktuara. Prej krejt përvojës time, natyrisht që tash jam shumë empatike dhe ndoshta jam personi i parë kur dëgjoj për dikë që ka nevojë për ndihmë të shkoj edhe t'i ndihmoj. Shpesh herë kom ndihmu njerëz që fare si njoh, as fare s'më njohin edhe nuk e din ndoshta që ajo ndihmë ju ka ardhur në mënyrë indirekte prej meje. Po kjo mund ka bëu njeriu më të lumtur në botë, sepse ka njerë edhe po dëgjoj që për shkak të vështirësive të ndryshme që njerëzit i kanë pas në jetë, janë bërë edhe më të tërhequr dhe fare empatik. Janë atë shumë të zhgënjur, sa që kjo për mua është traum. Do me thënë qoftë se ti ke kalu në periudat vështira, duhesh mirë ta kuptosh tjetrin. Ju të bëhesh i ftohtë tash edhe të tërhiqesh komplet dhe mos me të bëu përshtypje se si po ndihet tjetri, mënyrën se si ja thua fjalët, e lëndon ose jo, unë jam totalisht kundër kësaj. Mendoj që edhe si popull, siç e tha Antigona, jemi karakterizuar prej humanizmit edhe duhet ta ruajmë këtë pavarësisht në për çfarë situata të ndryshme kalojmë.
personalisht, çdo ditë më shumë po m'duket që po bëhem më e ndjeshme dhe më e afërt karshi këtyre kategorive cilat mund të kenë nevojë për ndihmë, pavarësisht faktit që shpeshherë mund të konsiderohemi edhe të fortë për shkak se i kemi të kaluar ndoshta barierat më të rënda, mirë po besoni që ata njerëz që kalojnë bariera ndoshta të pamundura për të kalu, sa i shene që janë të fortë në ekran, po aq janë edhe të ndjeshëm brenda. Shumë e çuditshme kjo, Antigona, mundet me qenë një akumulim, një traume fshehur që mundet her pas here me u zgju te këta persona që kanë pas këtë sfida dhe në një moment janë të lumtur, por vjen një moment kur thyen, thonë prit një herë s'po moj. Nuk është aq e lehtë me kalu sfida dhe afektimi emocional, damet emocionale janë aty. Edhe jo shpesh e shohim që këta persona kërkojnë ndihmë ose marrin një mbështetje psikologjike gjatë atyre sfidave. Na secili prej nesh e ka të nevojshme ndoshta baza mujore, një vizitë psikologu, me bëni refresh krejt asaj që ka po kalon jetë, sepse jeta është bërë shumë dinamike, ka pas shumë ndryshime, teknologjia, gjithçka njerëzit janë bërë ma të vetmuar, ma pak kemi socializim sot, njerëzit edhe nëse kanë njerëz afër vetës, nuk i ndjejnë që i kanë për shkak se secili janë në ato telefonat edhe në punë të veta. E sidomos kur jemi tu sfidu me problemet të ndryshme, qoftë shëndetësore ose probleme tjera jetësore, na duhet një mbështetje emocionale. Sado që njerëzit kanë tendencën me qenë të fortë, mos me u dorëzu, me luftu, kjo nuk do me thonë që nuk e kanë përjetu krejt ato në për cilën kanë kalu. Kjo nuk do me thonë që nuk kanë vujt, kjo nuk do me thonë që nuk jo ndjenë ndonjëherë të dopt, që si ka kaplu ankthi, ndoshta ato mendimet negative, ato frikat edhe mungesave të besimit, a do t'ja dalë, as do t'ja dalë. Më thënë, prapa ati suksesit fshihen një mori, emocionesh, ndoshta shumë shpesh edhe trauma emocionale, të cilat personat disa prej tyre zgjedhin me i trajtu, me i shëru, disa të tjerë ndoshta të tentu me qenë të fort, i lajnë ashtu të heshtura derisa nuk shkaktohet një problema i madh, që janë shfaqja e simptomave të ankthit ose të depresionit. Sepse mos harrojmë, te traumat është tipike që personi me ndje simptomat, sidomos të ankthit të depresionit, masi që të kalon situata. Prandaj të pita. Derisa jemi tu sfidu me problemin, nëse jemi në luftë, na nuk kemi kohë me rënë depresion në atë moment. Aty i gjithë organizmi jonë është të na mbështet neve me prodhimin e hormoneve caktume që na me u sfidu me problemin edhe me te i kalu atë problem, me luftu, me u ballafaqu. Por këtë energji që na trupi jonë e harxhon atë gjatë luftës ose sfidës, mandej ka me të ndjetë të nevojshme me procesu, me u stabilizu, me krijuar balanca. Me veten. Dhe në atë periudhë shfaqen këto problematika pastaj. Ose në një moment kur na jemi ma dopt emocionalisht ose po përjetojmë një situatë kritikisht tjetër në jetën tonë që s'ka të bëjë ndoshta më me ato, thjesht rikthehet ajo që është rujt aty si një lëndëm emocional. Njerëzit e kanë vështirë me i kuptu këto gjendjet emocionale për shkak se nuk i shohin me sy, po ata që i përjetojnë i dinë shumë mirë çka janë edhe qysh ata i përjetojnë. Nëse më mund po, absolutisht deshta me thënë që mund të lidh me Antigonën që nuk mundemi me njoftë veten në thellësi pa shku edhe mi mbaj disa seanca te psikologu. Unë gjithmonë kam qenë shumë e lidhur me pjesën emocionale të njeriut, pavarësisht vështirësive fizike që i kam pas, mirë po e kam vujt ta them kushtimisht një kohë shumë të gjatë me gjetë një psikologe ose psikolog të cilit muj me i besu. Sepse problemi në Kosovë është që deri në kohën e pandemisë fare pak është fol për gjendjen emocionale të njerëzve ose shëndetin mendor. Dhe ata psikolog ose psikiatër që kanë qenë atë periudhë nuk e mujt me u besu, sepse unë vetë kam pas një rast shumë çuditshëm edhe ndoshta negativ me një nga psikiatrit e Kosovës, që fjalët e mia me cilin i kom diskutu me të, i kom dëgju në kafeq. Kjo do me thonë është e tmerrshme dhe prej asaj periudhe kom qenë ma e ngurt me shku me kërku ndihmë për gjendjen time emocionale. Zakonisht kom pas ndoshta luhatje të disponimit në periudhat post-operative, me qenë se publiku e din që jam nënshtru 10 operimeve deri në këtë moment që u flasim, edhe aty ka qenë sfida jam e madhe, lufta me ndjenjat e mia dhe me realitetin me cilin përballesha deri në kohën kur e kom taku Antigonën edhe një farforme e kom ndje që kësaj më i besu gjithçka. Edhe nuk e kom njoft veten brenda, ndoshta as dëshirat e mia,
as veten si personalitet, pavarësisht që kom lexuar për psikologjin, derisa kom shku në seancat e Antigona. Prandaj sot, secilit i them që për ta njohur veten edhe për ta menaxhuar situatën me luhatjet emocioneve ose me gjendje të ndryshme që mund të përballeni në jetë, duhet t'i keni patjetër së paku 5 seancat e psikologu. Kështu që kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme kur jemi te fama, edhe në aspektin e famës të ndihmon, sepse edhe unë kom pas natyrisht ka qenë sfidë se me qenë e përcjellur gjatë gjithë kohës me protokoll, me qenë e përcjellur gjatë gjithë kohës prej medjave, me qenë pak më ndryshe se sa njerëzit që ne jemi mësuar me i pa në pozita të rëndësishme, nuk ka qenë e lehtë. Është një farë lufte mes asaj që po e përjeton aktualisht dhe asaj që po ndodh në trurin edhe në trupin tënd. Kështu që kur e ke një person që të këshillon, mandej din më mirë me i menaxhu situatat e ndryshme. Te kjo pjesa se me që e përmende, na që të njohim, ata që të përcjellin e din sakt historinë tënde, sa përshërim të shikuesve, sepse e tham disa herë dhe unë edhe ti edhe Antigona, vështirësi dhe sfidat, po që të mos ju mesim bosh atyne që po të shohin për herë të parë. Elvana prej feminisë së hershme, ka pas prej moshës 6 mujore, ka pas disa probleme në lëvizje, ku prindrit e saj me këmbgulsi kanë kërkuar ndihmë kudo, madje edhe në kohën më të vështirë kur lufta po zhvillohej në Kosovë, derisa Elvana po trajtohej në një spital në Beograd, kur gjendja ishte shumë e rëndë në mes të këtyre dy shteteve, dhe Elvana qëndronte me muajt e tonë e vetme, sepse prindrit e kishin shumë të vështirë të deportonin në kufikt Kosovë-Serbi, dhe gjithë këto sfida, gjithë operacione dhe gjithë këto tjera probleme, ka qenë kjo ajo, po e them kliki, që kur t'ja dal, ka më që me ndihmu tjertë. Kur e ndjeve të nevojshme që ti ki nevoj me kanë krahu i dikuj tjetër? Unë prej fillimit e kom ndje, sepse kështu jam eduku prej familjes e para. Fillimisht fakti që unë kom qenë gjithmonë e integruar në formë barabartë të shoqërisë ka ardhur pikërisht prej familjes, sepse ata më kanë trajtuar në formë të barabartë edhe me fëmijët e tjerë, në këtë rast me motrat edhe vllaun, kështu që unë nuk kom ditë ndryshe. Thjesht unë e kom ndje veten gjatë gjithë kohës të barabartë me të tjerët edhe e kom ndje nevojën për të ndihmuar të tjerëve kur unë jam ballafaqu me sfidat me cilat jam ballafaqu, sidomos me paragjykimet, po e them që kanë ardhur prej spektrit politik, aty e kom pa që jam në një pozicion të rëndësishëm, nuk do t'jem vetëm zë i Kosovës jashtë, po patjetër do të bëj diçka edhe në Kosovë që t'ju dalë në ndihmë të tjerëve, sa do pak ndoshta t'u lehtësoj ose t'i bëj të ndihen mirë në disa raste. Kështu që është jashtëzakonisht e rëndësishme që përvojën tënde personale ta ndash edhe me të tjerët. Dhe fakti që unë kam bërë dokumentar mbi jetën time, fakti që unë kam folur haptazi për vështirësitë e mia, ka qenë thjesht për ta eduku publikun e Kosovës në këtë rast që edhe njerëzit që mund të duken ndryshe, kanë probleme të ndryshme, mund t'ja dalin të jenë përfaqësues të shtetit ose të jenë të zot në profesionet e tyre. Edhe më vjen shumë mirë që një farë forme kom thy tabu, cilat ndoshta kanë qenë të pa imagjinueshme ma herët në Kosovë. Kështu që sa më shumë që flasim për atë që ne e kalojmë, nuk është e turpshme. Sepse unë shoh edhe shumë raste edhe tani në këtë kohë që personat me nevoja të veçanta zakonisht fshihen, sepse ju vije turp nga kojshit, jo andej, jo këndej, kjo nuk duhet të ndodhë. Familja ime nuk e ka pas këtë gjë, unë gjithmonë kom qenë e ekspozume ndaj publikut edhe si fëmijë, kështu që ndoshta edhe kjo më ka ndihmuar me kuptu që edhe unë jam si të tjerët edhe pse mund të dukem ndryshe. Prandaj është e rëndësishme t'i kushtojmë rëndësi. Po, Antigonë, jo të gjithë e kanë, nuk po e tham vetëm mendsinë, edukatën, kulturën, varet ku rriten, traditat familjare, por po e them jo të gjithë e kanë guximin për me ndru. Se ndonjëherë dhe vetës jam shefim dëshirat dhe ëndrat. Qysh persona që po na ndjekin edhe ndoshta që janë në karriken e Elvanës, edhe që kishin dashur shumë me depërtu në ëndrat e veta, edhe me kriju, kushtimisht po e tham këtë famën për me përdor, me ndihmu tjerëve. Qa do të me lyp të vetja? Është vetëmi burg në cilin na jetojmë, është ai burgu që ja krijojmë vetës. Përmes asaj çka na mendojmë, edhe na në psikoterapi bojmë gjatë atyne trajnimeve të psikoterapisë, e kemi një pjesë ku bojmë vetë zhvillim, është burgu i egove, ku mësojmë studentët e psikoterapisë qysh me punu pikërisht me këto aspektet besimeve tyne që kanë kriju gjatë jetës, gjatë rritjes, gjatë mënyrës qysh ata janë zhvillu, edhe egoja e tyre, vetja e tyre është burgos nga këto mendime, nuk moj, nuk duhet, nuk bën, sunja dal,
pikërisht këto besime të cilat janë ngulit në pavedijen tonë, bëjnë që personi jetë i burgosur i mendimeve të veta dhe si pasoj shuhen ëndrat, shuhen dëshirat, kur të shuhet ëndrat e nuk i ma motiv me më uque dhe s'ki një pikë synem për të cilin jetu luftu. Kështu që të zhvishemi prej këtyne nuk duhet, nuk ja dal dot, janë vetë mendimet tona se cili prej neve mundet shumë ma shumë se sa ai vetë beson. Nëse kish me sfidu vetën, kish me pa që kapacitetet e tij janë shumë fish ma të ndaja se sa ai najherë ka imagjinu. Kështu që mos e limitoni vetën, nuk është thjesht një fjalë motivues, po është diçka shumë e vërtetë, sepse nëse sot e pyesim Elvanën a e ke imagjinu Elvanën sot me krejt këto, ndoshta nuk ka mujt fillimisht me besu që mundet m'ja dal, po fal asaj aftësisë për me ndërru edhe me pa veten që kam m'ja dal. Me ndërru. Kjo ja ka dal. Diçka që po du me theksu është kurajo edhe guximi për me fol për problemet e shëndetit mendor, që njerëzit nuk e kanë aq shpesh, sidomos si kur rastin e Elvanës, kur keni pozicion politik, unë me të vërtetë e çmoj shumë guximin e kësaj që gjithmonë në çdo intervistë e cek që kujdeset për shëndetin mendor, edhe pikërisht është kjo ideja që kjo don përmes përvojës së saj me përçu mesazhin të tjerë, te ata që janë atje mbrapa televizionit që ndoshta hezitojnë ose kanë frikë me u kujdes për veten e vet. E duhet me të vërtetë guxim, sidomos njerëzit që janë persona publik ose që kanë pozita caktume ku mendohet që ata janë të paprekshëm, nuk preken për problemeve shëndetit mendor, nuk duhet se ata nëse tregojnë që shkojnë te psikologu ose te psikiatri kanë me u paragjyku. Që kjo menoj që ka dhënë një kontribut në këtë aspekt ko gjatë madh që unë e vlerësoj shumë. Po, Elvan, prej një pikës ku je paragjyku shumë prej shoqënisë, prej politik bërzve si që theksove, je në një pikë kur je fytyrë publike dhe je zaj shumë të rinjeve dhe të rejave dhe personave të cilët ka nevojë. Tash kjo pjesë një kalim, duket si një kalim një ure vogël, por brenda vetës ka goxha gur poshtë e naltë. Cila është ajo ndjesia që po të bën me uni si person publik tani, që po e përjeton, je çdo ditë prezente në media, në konferenca, në seminare, në tryeza të rëndësishme, me njerëz të rëndësishëm. Faktikisht, unë jam shumë modeste, Antigona e din. Ja, na nuk kemi. Na e themi. Jo, unë jam shumë modeste, nuk e marrë vetën si VIP, që po thonë tani, ose si person shumë i rëndësishëm publik, thjesht këto e kam edhe amanet prej mamit dhe babit, ditën që jam emrua ambasadore që me qenë e njëjta vajzë të cilën e kanë rritë dhe e kanë eduku, e njëjta vajzë thjesht pavarësisht pozicioneve ku do të më dërgoj jeta. Kështu që e kom jetu një jetë normale, pavarësisht faktit që jam fytyrë publike, si që po e thani edhe mbaj një pozicion të caktuar, edhe jam edhe personi thjesht edhe me të tjerët jashta medjave, sepse kjo është dëshira ime faktikisht, nuk dua të duke më lartë sa të tjerët. Kam shumë dëshirë të jemi barabartë me të tjerët edhe në të njëjtën kohë. Po, stres kjo emër, fytyrë publike? Nuk është që t'jep stres, është e vërtet, po m'ka mësu Antigona. Me menagju. Menagju. Shumë mirë, kështu që duna me ju falenderu kësaj që edhe në situata caktu me bile javën e kalume, tha, më ti s'm ke thirë, tha, ke shtu me ndu, qysh është Elvana, thash, Elvana herë është mirë, herë është keq, po pi menagjon se m'ke mësu me menagju, kështu që nuk po të thiri tash për se cilin detaj të vogël. Me gjitha të prap është e rëndësishme të ngelemi vetvetja, pavarësisht famës edhe pozicionit, edhe unë apeloj të kjo, se në fund të ditës të gjithë jemi njerëz. Unë nisna prej atij parimi që të gjithë jemi njerëz, të gjithë jemi të barabartë, sot i kemi pozicionet, nesër mund të mos i kemi, kështu që është mirë që edhe kur nuk do të jemi më në pozicione vendimare, se njerëzit na duan edhe të na përshëndesin për njeriun që jemi. Po, ta mbajmë kokën lart gjithmonë. Antigonë është një pjesë pakëndijshme tani sa i përket edhe shoqënisë edhe familjes karshi personave ta zëm, nëse Elvana është ndje e bullizuar, e paragjykuar, a është tendenca që personat të cilët kanë një nënvedijen e tyre një problem shëndetësor, e ndjenë që dikush për i këshur ndryshe, si viktim, a ju shtohet pa kjo doza, që edhe nëse na sillemi shumë mirë me ta,
këta prapë thonë që jam këshyri pak si gjëna, ose... Këtë ta them unë që po. Po. Prej perspektivës personale vrihet, më falë që e dyfyshoni, vetë fyshoni në vrihet. Vrihet që në start, unë për shambull e vrej një person kër e takoj për hirë të parë, nësë është politikan, nësë që farë dëlloj pozicioni, a është duke më po me admirim për atë që jam, a është duke më po si person normal, apo është duke më paragjyku. Më beso që kjo vrejet në start, është ajo energjia që reflekton, unë për veti e kom vrejt. Antikon? Qiko nuk është e letë me qenë ndryshe, ose me qenë me pas diçka që bjen sy, sepse është natyra jo njerëzore që she atë pikën e zezë në krejt fletën e bardhë. Dhe ndoshta kontakti parë që njerëzit kanë me neve, kanë me na pa ato pjesë. Nëse unë kom vesh diçka që po bjen sy, që është ma ndryshe, ajo ka me ranë sy, ose nëse flokët nuk i kam të regullt, ata ka me ranë sy. Gjithmonë bjen e keqja në sy, ose bjen ajo që është ndryshe, jashtë prej asaj kornizët që na imi mësu me pa bjen sy. Tash, për personat cilët e kanë atë vështërsi, ndoshta është edhe ata thellën pa vetdijen e tyre e kanë gjithmonë një gjendje gatishmërie me pa qysh është të më pa tjetëri, sepse prej ati kontaktit të parë kryohet edhe një marrëdhënie mes tjetërit. Ndoshta këta jam me fat në një farë mënyre, se në bazë të ati kontaktit parë ka me parë shumë për personalitetin e tjetërit me cilin kanë me utaku. Për mënyrës që qka ka me vrejt mas pari, që kanë me menagju shikimin e tyre, sepse ti mundesh me pa që dikush pas ka një vështërsi në lëvizje dhe kanë me të shku syt automatikisht ndoshta herën e parë që ti e she, po qysh ki me majtat që kem, qysh ki me pas reagimet e tjera, qysh ki me respektu tjetrin, qysh ki me njoft kush është aj për te që asaj dukjes vet, flasin shumë për personalitetin kush jemi na pastaj. Që ekziston një ndjeshmëri natyresht. E mbrëmshme, që e gatshme për me... Kur ti, sidomos në kulturën tonë që vihen pak këto të metat gjithmonë, për them të metat në thojza, ti rritesh mandej me qatë idenë që ato ka me pa mas pari njerëzit kur të shohin. Edhe është qajo tendenca je i sforcum konstant me pa qysh ato të këshyrë, sepse qajo është kontakti parë me tjetrin. Të lëndon ndonjëherë. Lëndohen shumë herë, që ma murë fjari. Këta lëndohen, unë kam në rrethin tem familjar, unë edhe vetë e di kur këm kalu ndo një sfid shëndetësorën e me shumë qiltërsi e kam të regu, kam thonë jam përballë me këta, edhe kam po reagimin me njëherë të fytyrës kur të shojnë pak si viktim. Nashta nuk e bojnë me një qëllim të keq. Po përdu me mbet edhe pak Antikon. Prej këti momenti kur e spjegove shumë mirë se si ndjen këta të gatshëm për me pa qysh po i këshyrëm, deri te momenti kur e folin, kur e bojnë publike, kur ma nuk kem shefin, a e kanë më të zbeh tani ma që të ndjesin e paragjykimit? Ka shumë rëndësi që personi me pranu vetën edhe me dasht vetën që është të qushim me gjithat mirat edhe tani e pranon ma shumë për mduket. Mandej, një prej formave qysh me pranu vetën është kur ti je i lirë me thonë në publik. Kjo mandej të ndihmon që të procesin e pranimit. Do thonë, ti e thu, për shembull, unë të njëjtën kom pas mbi peshë, edhe nëse kom pas kontakte me njerëz, kom vrejt senin e parë, qysh po më shohin ata sa i përket mbi peshës, se gjithmonë ka qenë një koment për mbi peshën, pse je trash, do psoho, bajnë i dietë ose të ngjashme. Do thonë, ti dush me pranu, kur unë kom fillu mandej me rritjen time me pranu peshën, besom një që ka pas shumë pak komente. Edhe shumë njerëz mandej më kanë thonë, ty s'me me të paramendu ma adopt. Po, a ka pas ma pak komente, a i ke një ma pak, se që to është diferenca. Se ka njëherë donë me një, ka njëherë s'donë me një. Kjo është një marrëdhënie e pandame me njëra tjetrën. Kur unë filloj me pa ndryshe problemin, edhe tjetri e ndjenë qatë energji. Nëse gjithë vëmendja ime ka me qenë të probleme im, kur unë takohem me Sarën, Sara ka me pas vëmendjen të probleme im. Kur unë se kam atë vëmendjen, kontakti me Sarën, indirekt ka me ndiku që dhe Sara në këtë rast mos me pa. Kështu që ka tepër shumë rëndësi që njerëzit në qëfar do situata tjenë, ose qëfar do vështërsie problemi që ata e kanë, me punu me vetën, me pranu vetën që ashtu qysh janë, me qenë të lirë edhe me qenë mos me pas frikë, me jetu me të tjerët që ashtu qysh je
totalisht i lirë prej komplekseve tonë. Shumë mire ke spjegu, sepse kjo është natyrshëm që rrjedh. Elvana mundet me na tregu sakt që si e ka përjetu, tamam si klient në këtë rast. Elvana, sa ka ndryshu që kjo qasja jote e mbrendshme, ka shi njerëzve që të rrethojnë para se të ishe ftyrë publike, dhe i ke pa njerës qysh po të shohin, edhe ta shi ftyrë publike, a i kushton të rëndësi se qysh po të shohin, a i kushton rëndësi veç misionit. Me sa drejtën jo, si kushtoj fare rëndësi, dhe kjo ka ndryshu natyrisht me kalimin e viteve, me kalimin e kohës, po unë asnjëherë të thashë dhe në fillim se kom pa vetë ndryshe prej tjerëve dhe se kom mendu as tjertë që po më shohin. Po kur i kom pas paragjykimet e para prej politikanëve dhe kur kom dëgju fjalë që hajtë bre kjo me nëzi po ecë për veti, po do me na përfatsu neve, aty jom dalë, kom thonë pretë se këtu pas ka diçka ma thellë. Do me thonë, këta pas kanë problemin me dukjen time, me ecjen time, nuk e pas kanë problemin me mua si Elvan. Aty ma ndej kom fillu me kuptu ma mirë qasin e tyre edhe mendësin e tyre. Mirë po tash kom ardhë në një pikë që nëse e vrej që dikush po më paragjykon për shkak të ecjes, unë aty ja bëj blok. Do me thonë, nuk më intereson mua është president, është ministër, kushdo që është, momentin e parë që e vrej, atë empatinë e teprume, sepse edhe empatia e teprume të pasi gjuna, edhe kur i hen të nzyre të trajtu si fëmijë me përgdhelje, mua jo më pengon jashtëzakonisht shumë. Kom ardhë në zyre në cilësinë ambasadorës ose të mysafirës në këtë rast këto edhe nuk ki nevoj me më trajtu si fëmijë, veç pse po e vrenë që unë e kam një vështirësi të vogël në lëvizje, se i takoj moshës madhore në fund të ditës. Edhe kjo empatia e tepërt nga njerë si popull që shprehim është e dëmshme për palën tjetër, më besani, edhe absolutisht nuk e kam në qef, edhe reagoj me njëherë. Për para ndështa nuk kom reagu, kom qenë ma e mbyllur, Antigona e din, ndërkohë që sot, kur e vrej një lloj empatie të teprume, ose shon një lloj paragjykimi, aty për aty kom reagu, edhe mos me e lanë tutje. Unë gjithmonë kom thënë që njerëzit kanë me na pranu ashtu si që pranojmë ne vetën, edhe jo mbind me këta, sepse kur e pan, edhe krejt ata ndoshta që më kanë paragjyku që unë nuk jam duke u dorëzu, unë jam duke pranu vetën edhe e kom pranu vetën kështu si që jam, atëherë më kanë pranu edhe tjertë. Po, qysh me gjithë që të mes, Antigon, për tjertë? Për shambull, hajtë që për hekim Elvanën, po marim rast të tjera, na si njerës të e pate e përmende mbi peshen, unë e di sa arë takona me njerës, e di që sytë ju shkojnë për shambull tek shenja ime e operacionit, edhe ka njëherë unë shkon menja, që po ma këshurën ka njëherë nuk e... Me shtu edhe diçka nëse më jo shumë e rëndësishme rrithi njerëzve me cilën rrethohemi. Do me thënë, kë e kemi pjesë të rrethit të ngushtë, tash të ftyrë publike Elvan ti kime nejt me njerëz dhe me njerëz, tash ti mon nuk mund është me zgjedh bashkë njerëz. Thjeshtë te i kalon, thjeshtë te i kalon, nuk merresh me ta. Shiko, mendoj që puna kryesore ka të bëjë na me punu me vetën. Po edhe si shoqëni, ndoshta edhe ky emision po përshën një mesazh, nuk kemi nevojë me kompliku askush nuk zgjedh me qenë ky që është ardhë në këtë jetë. Për shembull, nuk e kemi zgjedh na një operacion, nuk e kemi zgjedh na mbi peshën, nuk e kemi zgjedh na problemin me lëvizjen. Secili prej publikut atje mundet me pas një vështirësi të caktuar, që nuk është zgjedhja jonja, me dëshirë na krejt ishëm bo perfekt, e kishëm marrë një asi aplikacione dhe kishëm përmirësu gjitha problemet që na i kemi një. Po, kjo nuk është e pamundur. Prandaj na duhemi mos me qenë kaq sipërfaqësor, sepse kur e sheh prej jashtë, realisht jemi shumë sipërfaqësor si njerëz, sepse krejt çka po shohim fizikun ton. Po harrojmë që përtej atij fizikut na e kemi një shpirt, kemi një kokë, një mendje, kemi do emocione aty që preken letë, kështu që na duhemi me pa individin si qenie njerëzore, edhe sjellja jonë me qenë shumë e natyrshme, me pas parasysh që kemi përballë një njeri që ka më shumë se sa një trup fizik, i cili meriton respektin dhe trajtimin njerëzor dinjitoz. Nuk kemi nevojë as me pa kërkon si gjuna, se kërkush nuk është gjuna. Nëse po mungon kam diçka tjetër e cila është shumë se sa ajo që po mungon, që hajtë t'i shohim ato të mirat që i kemi, t'i shohim kapacitetet e individëve, ta njohim ma shumë tjetrin para se me paragjyku, se këtë kjo është krejt një paragjykim në bazë të një pamje fizike në start. E kemi pa, e shet dikën në fillim ta jep një përshtypje çfarë do, po pastaj kur e nje ti krijon përshtypje komplet tjetër. Qoftë për mirë, qoftë për keq. Do të kemi shumë ma shumë se sa dukja jonë, shumë ma shumë se sa fiziku. Fatkeqësisht jemi të e pa që njerëzit po investojnë shumë në dukje, në pjesën fizikut, pikërisht për shkak këtyre komplekseve që na si shoqëni kemi kriju te individi,
dhe njerëzit në vend që me punu me veten, me pranu ato kush janë, me njohë personalitetin e tyne, njerëzillëkun e tyne, po investojnë në dukjen e tyne që përmes kësaj pamjes me imshel gojt e njerëzve, me umshef mrapa një filleri i cili përna mbulon rrudhat, shumë e bukur kish mu dok një rrudh e natërshme që të regojnë për buzëqeshjen që ndoshta e ke pas gjatë jetës, ose për një gjendje jo të mirë që ka mujt me të kriju mrolat këto. Të më thënë, këto e në emocionet cilat shfaqen trupin tonë, sepse trupi jonë runë gjithë shka. Na mundem me mshef vijat, mundem me mshef me këto intervenimet estetike gjithë shka, por kur s'mundem me mshef ato përjetimet që i kemi mrena në shpirtin tonë. Dhe kur shkojmë fund ditës me veten, na kemi me qenë bashkë me ato përjetime. Kështu që hajde të investojmë ma shumë të bota e mrenshme, edhe ti largojmë pak qëto paragjykimet, ti dojmë njerëzit që ashtu të qyshen, të e dash mas pari veten që ashtu të qyshen. Është një rast tipik për me përmend që atë shembullin që e shpjegove ma herët, tash kur i përmende rrudha dhe këto, është taj momenti kur unë munde me oprek, me thonë, për rrudhat mje, po atë e fjallin, sepse njëri kur e ndjen një diçka, edhe nëse s'ka të bëj me to, e merë, e ngarkon veten, dhe shpesh ngarkohemi shumë me fjallë të cilat s'kan të bëjnë me neve. Kjo ajo që ka dashtë me përqu ma herët Antigon, kur thamë që shpesh e ndjejmë ma shumë se sa që është. Diçka që shumë të rëndësishme që nështë po du me thonë tash është që ka do që tjerë të shohin të te, ose që ka do që ata janë të thonë për ty, dijeni sigur që e kanë me veten, në të gjitha rastet, dhe asë njëherë nuk ka të bëj me ty. Gjithë shka që unë mendoj për ty është e jemja, nuk është e jotja. Bravo, shumë e mirë kjo. Shumë një prej definicioneve ma të mira që po besoj duhet mja tha vetën pasqyre gjdo dete, unë po besoj që Elvana jo vetëm si psikologja jote që është Antigona, po e ke punu shumë me veten këta. Po, absolutisht. Po, është shumë e vërtet. Kom ardhë një pikë që gjdo sjellje e tjetrit karshime, kom thonë, okej, nuk më përkufizon mua si person. Është duke përkufizua të dhe mentalitetin e ti. Dhe shpesh herë ndoshta ka pas raste që kom ndjek e çardhje për sjelljet e njerëzve karshime ose karshi të tjerve. Por po them nëse dikur para njohjes me Antigonën, ose kur kom qenë shumë më e re, kom hezitu me i mbajtë në vete, me i mbyllë dhe ato ndjenjat e këshia që dikush mi ka dhënë, sot i flas hapur, edhe nuk e kam fare problem dikujt me i thonë stop me sjellje të keqe karshimeje, pavarësisht për çfarë do lloj situate, prandaj inkurajoj që edhe të tjerët t'i kenë vijat e tyre të kuqe, sepse është shumë e rëndësishme me pas vijat të kuqe në jetë. Do me thonë mos me t'u shkel integriteti personale as profesional, pavarësisht nëse përballë e ke një person të rëndësishëm ose thjesht kjo fare s'ka rëndësi, po e ripotencoj edhe një herë që në fund të ditës të gjithë jemi njerëz. Dhe nëse ti nuk e vlerëson njerëzillëkun tim brenda për brenda, qasin time, sjelljen time, faleminderit, mos ma vlerëso as pozitën e as punën cilën e kam. Prandaj duhet kemi kujdes në këtë pikë. Unë jam pak e zhgënjur me faktin që si që tha edhe Antigona, gjithçka është bërë sipërfaqësore, gjithçka po shkon vetëm drejt dukjes. Gjithmonë kom qenë kundër kësaj. Madje kom dëgjuar një thënie shumë të mirë që thotë në një botë plot me Kardashians, preferoj të jem Lady Diana. Kështu që i bie krejt e kundërt me atë trendin që po ndodh aktualisht në Kosovë, edhe prandaj po mundona edhe unë me mbajt atë mos me qenë në trend edhe me gjërat që fare s'do duaj të ishin trend Kosovë. Të investojmë pak më shumë në brendësinë, të investojmë pak më shumë në mendësi, të jemi më shumë mendje hapur se sa të merremi me gjëra që unë i cilësoj të kota. Kur e përmendi Kardashian, e pash një prezantim të saj me një veshje shumë të çuditshme, që për te asaj maskës, për mu ajo flet shumë, do të thënë ndoshta ajo është gjendja cilën po ndjehet edhe si një person publik edhe me krejt atë presionin social për me u dokë që është dokë edhe ajo, ka vendosë që thjesht me vendosë mos mu dokë ma. Dhe më thënë, kjo për mu është përfaqë shumë mirë një gjendje emocionale që vjen si pasoj e famës dhe këtij presionit për me u dokë perfekt. Po, me që e përmende famën dhe na ime ka rreth fundit të bisedës dhe komplet biseda pat një koncept që jo çdo herë ëndrat në realizohen duke nejtë mrapa njerëzve. Në këtë rast, si që Elvana tash si fytyrë publike, me gjithse s'po të pëlqen me tonë, nuk tha, nuk du me më thonë VIP, me gjithse je një fytyrë publike, je prezente, të njohim, përmendet lakohet emre jote edhe në tavolinat kur nuk je. Dhe me thonë, kjo
kjo është pas një punë, Elvona, jo pas një viktime, as pas një kur gjatë tjetër, është thjesht pas një punë të madhe që ke po. Ajo që ka përdu me të pyte që po besoj që kurreshtja është e madhe, a tu ka letësu ty qasja në çdo gjë që të dëshiron tash që e ftyrë publike? Normal, ndikan. Jo, kjo është e vërtet, ndikan. Të qenit person publik i ke disa rrugë më të hapura, ke qasje më të lehtë, ndoshta qoftë në institucione, qoftë tek njerëz që janë më të rëndësishëm ose vendimarrës, kjo natyrisht që është e vërtet. Mirë, po siç e tha edhe ti, famën e sjell puna, për mua të paktën. Edhe gjithmonë ose unë kur kam ardhur në pozitën e ambasadorës, është për shkak të punës, jo të rrjeteve sociale. Gjithsesi, edhe fama përmes rrjeteve sociale le të shërbejë ose le të përdoret në aspektin pozitiv, mos të përdoret në aspektin negativ. Nuk jam kundër famës në rrjete sociale ose dikush që bëhet i famshëm nga Instagrami ose TikToku. Krejt në rregull, po përdore për gjëra të mira, përdore për ta mësuar dikë. Jo për ta denigru, sepse jemi dëshmitar të faktit që edhe disa të famshëm e përdorin për t'i denigru të tjerët. Edhe unë jam kundër kësaj, do me thënë ta përdorim famën për gjëra të mira, për gjëra pozitive dhe për t'ju ndihmu, për t'ju gjinë të tjerëve në jetë. Tani kjo a na pëlqen as na pëlqen është çështje tjetër. Nuk besoj që s'kish me i pëlqy dikujt, gjithsesi unë po them për shkak të modestisë, sepse kam dëshirë me u trajtue barabartë me të tjerët, por është një farë lloj presioni. Definitivisht është ka dhe benefite. Natyrisht. I ka dy anë të medaljes, si e the, domethënë në fillim që është thikë me dy teja, veç është mirë me ditë me menaxhu, sepse mos menaxhimi i famës din me dëmtu edhe në masë të madhe. Problemi është që sot mundet me u bë gjithkush i famshëm. Kushdo që e ka një telefon mundet me u bë potencialisht i famshëm me një video reel që mundet me i dhezë, po thëmë, në gjuhën që e përdorim. Domethënë, kjo mandej mundet me qenë rrezik, sepse je person totalisht i thjesht, i cili ndoshta i moshës 3 edhe nuk din me menaxhu krejt ato në cilën tu ka hap një derë shumë e madhe, me një publik shumë madhe dhe me një kërkesë shumë madhe dhe ti thjesht je në një momentum kur s'din me menaxhu situatën, ka dalë situata jashtë kontrollit, tu qëndron rreziku. Persona që bëhen të famshëm me punën e tyre në formë graduale, ata ma ndryshe menaxhojnë sepse gjithçka shkon shkallë gradualisht edhe mas çdo suksesi është një punë, një refren, pritja që ka qenë aty për me mrrijat sukses e tjerë, kështu është pak më e lehtë për këta. Kjo fama me njëhershme është pak më e vështirë me u menaxhu edhe sidomos për faktin se personi mund me gjetë të papërgatitur totalisht. Edhe mi u kthy bumerang pastaj. Patjetër, kjo është një mandej ti veç për një personi i thjeshtë të ka njohur veç njerëzit e tu, je bo një person publik edhe kudo që je, njerëzit kanë me të njoft, cënohet jashtëzakonisht shumë privatësia, dhe personi ndjet i ngulfatu, ndjet në ankth, nuk din ç'është duhet me u sjell, ç'është duhet me reagu, ka gjithmonë njerëz që ndoshta kërkojnë edhe fotografi ose afrohen ose shikojnë edhe pa e po fotografinë mandej ajo ideja që tash ta krejt po më njohin, mundet me kriju një ndjenjë të ankthit edhe shkput personin prej vetës vetë edhe këtu që ndronë rreziku pastaj. Pastaj mund të kalojnë deri në depresion. Këta persona dhe mund të mos jenë më të lumtur siç kanë qenë para kësaj fame së shpejtë që e morën. Po, një prej problemeve në fillim janë problemet me ankthin, ngulfatën, sulmet e panikut, mandej nëse kjo veç shkon tu zgjat, fillojnë ato fazat e depresionit ku është ajo nevoja për me u mbyll, mos me dal më, mos me pas kontakt, ose mbyllin rrjetet sociale, ose e ndjejnë atë presionin me qenë aktiv ndërkohë që nuk kanë më energji, nuk kanë më ide çka me dhënë. Ka shumë sfida faktikisht te këto persona cilat nështë në herë tjetër ma ndesoj. Po patjetër që gjithmonë do ta diskutojmë, do ta tjerrim pak më shumë këtë temë, sepse është shumë e nevojshme se aktualisht kemi shumë të famshëm që po dalin. Cik furda gjithka. Varet edhe se si është frygjan, sepse kemi raste kur kjo fama e shpejt për cilën ju falët. Ata të famshëm të shpejt mendojnë që tash e kanë arrit kulmin edhe s'ka nevojë më për asgjë as për askënd, sepse të
të tjerë do të vinë drejt atyre. Kjo është gabimi më i madh besoj që një person publik mund ta bëj, duke menduar që tash është i parritshëm, i paprekshëm dhe krejt njerëzit do të më pas për rreth. E rritet mendja. Në fakt unë mendoj që është e kundërta, pikërisht kur je person publik duhesh me qenë më i afër, duhesh me u konsideru ose të paktën me u mundu me qenë i barabart me të tjerët, edhe nuk ka kur gjë keq edhe ti me ju afru një njeriu të thjesht me përshëndet. Pse me prit gjithmonë prej palës kundër. Mendoj që bashkë pikërisht këtu tregohet njerëzilloku jonë. Momentin që ne i kemi mri majat e suksesit, jemi persona publik, aty e shohim sakt, domethënë njerëzillokun e një personi edhe kush jemi na. Kështu që është mirë mos me dalë prej kësaj, pavarësisht kulminacionit të famës. Unë shumë shpesh e tham këto në mohabet me shoqni që i kish ra fama kres, nem në më e madhe mos ka ku më shku, s'ka më këtë se me tra fama në kry. Të rritet mendja pak. Pa e mirë është me të rritë menja bashkë me trunin, njoviq menja, me shku në proporcion që aty, mes me skalu njona me veç edhe kur e ki fokusin e punës nuk e vren mandej as nivelin e famës që e ke arrit. Për shembull, unë për vete nuk e kom vrejt, ose ndoshta hala mirë ka njëherë nuk e vrej kur më thojnë njerëzit për ndikimin që e kam, sepse gjithmonë kom qenë e fokusuar te puna. Sado që e kom ri famën, sado që i kom ri sukseset, unë i kom thënë vetes kam ende për të bërë, kam ende për të ndihmu shtetit, kam ende për të ndihmu njerëzve në nevojë dhe nuk jam fokusuar te fakti që tash e kom ri në një nivel të famës, i kom krejt dyrt e hapuna në aspektin vendor dhe ndërkombëtar dhe u kry tash se unë jam unë. Jo, gjatë gjithë kohës kom tentu me pru gjana të reja, me punu, kështu që është mirë kur e kemi këtë vedije që mos me u bazu shumë të fama dhe tash me prit vestirt me bo pas nesh. Elvon, unë të falenderoj shumë për këtë motiv që na dhe, se derisa ti e ki Antigonën si psikologun me shumë dashni e ngova rrëfimin tënd dhe me të vërtet kem nevojë shumë shpesh me marrë motiv prej shembujve të tillë, sepse i shohim ftyrat publike në televizor dhe thojmë sa mirë me pas jetën si ta, nuk e dim në për çka e kanë kalu. Shpesh kum pas rastin me intervistu ftyra të ndryshme, qof nga arti, qof nga politika, edhe shpesh i paragjykojmë si qytetar jetën e tyre të lehtë, të mirë, e luks, e harrojmë me pyet çush kanë mri dhe që ato. Kështu që goxha motivuese historia jote. Faleminderit shumë që ndave. Faleminderit Sarandi, ishte shumë kënaqësi. Unë gjithmonë kam ndoa historinë time, natyrisht jo sot për veten time, sa e bëj për të tjerët. Jam gjyku edhe unë për shkak të shpërndarjes së historisë. Madje kom pas një rast, unë i kom leju mediat edhe deri në sallën e operimit me hy para 3 vitësh, pikërisht për shkak të motivacionit edhe rëndësisë që e kishte operimi dhe pastaj kam dëgju gjykime të tipit pse deri në sallë të operimit. Po çka ka të keqe? Ne po e tregojmë një sukses, ne po e tregojmë një vështirësi edhe dikush mundet me njoftë qatë doktor, mundet me pas të njëjtin problem me mua dhe mundet me gjetë zgjidhje. Domethënë ideja është kur ne i bëjmë rrëfimet që t'u japim motiv të tjerëve. Unë s'kam hezitu asnjëherë, pavarësisht gjykimit që dikush mundet me ma bë, e absolutisht s'kam hezitu me fol për shëndetin mendor, se besoni që është shumë më i rëndësishëm se sa shëndeti fizik. Absolutisht. Antigon, falenderoj që çdo herë je kaq me ardhë dhe me kontribu në temat tona. Me shumë kënaqësi, Sara, faleminderit ty. Ishte kënaqësi t'ju kisha, ndërkohë para se të vazhdoj me një material tjetër për këtë këta që ka folëm, ndoshta shumë shkurt e kisha pas vetë si porosi për krejt shikuesit tanë, përderisa të gjithë prej neve gjejmë kohë me shku me rregullu thajt, me bë krem, me i fenirat flokt, me rregullu mjekrën burrat, me ble tesha, me zgjedh këpuca, me ble internet, me ble bileta për me udhtu. Hajde le të gjejmë kohë edhe për shëndetin tonë mendor, një seancë psikologjike për shlirim emocional në këtë dinamizëm që përjetojmë, do të ishte ideale për veten tonë, për partnerët tonë, për fëmijët tonë, për familjen, për shoqërinë, për vendin e punës ku punojmë, që mos të shpërndajmë energji toksike, sepse prezente është kudo. Kështu që pas kësaj bisede kaq të lezetshme, por kaq të përditshme për secilin për neve, do doja të vazhdojmë me një material po aq të përditshëm. Së bashku me farmacisten Ajtena Osmani do të flasim për përdorimin e drejtë të medikamenteve dhe suplementeve. Shpesh i pim me rregull, por i pim gabim. Për çka është fjala, ja kuptojmë vazhdim.